Demokratët nuk ndoqën strategjinë e zakonshme për të nxjerrë para medias një nga antarët e grupit parlamentar për të kundërpërgjigjur kryeministrit Edi Rama dhe deklaratave të tij gjatë takimit me punonjësit e tatimeve, por peshën e replikës e mbajti kryetari Lulzim Basha, si për të nënvizuar se për opozitën ekonomia mbetet betejë kryesore. Demokratët nuk ndoqën strategjinë e zakonshme për të nxjerrë përpara medias një nga antarët e grupit parlamentar për të kundërpërgjigjur kryeministrit Edi Rama dhe deklaratave të tij gjatë takimit me punonjësit e tatimeve. Por peshën e replikës e mbajti kryetari Lulzim Basha, si për të nënvizuar se për opozitën ekonomia mbetet betejë kryesore. Dhe në qendër të akuzave kryetarit Basha janë 160 milion dollarët që mungojnë në arkën e shtetit. Edi Rama legalizoi vjedhjen e 160 milion dollarëve nga tatimet dhe doganat e vendit. Sot, tre javë pas këti akti, po Edi Rama shpalli amnistin për hajdutët dhe kontrabandistët. Nuk gjeti as një fjalë për kërkuar ndjes, nuk gjeti as një mundësi për të shpalosur para shqiptarve përgjegjësinë që është e gjitha e tij, asnjë fajtor, asnjë kallëzim për 160 milion dollar të vjedhur. Basha ka sulmuar kryeministrin se po përdor aksionin kundër informalitetit për të goditur biznesin e vogël dhe të mesëm, ndërkohë që ata që bëjnë evazion më të madh janë pjesë e grupimit të tij politik. Kjo është gropa më e madhe financiare, e cila është shkaktuar kryesisht nga kontrabanda me mallrat aksizës, në veçanti me cigaren dhe naftën. Por Edi Rama nuk fole dhe nuk flet për këtë krim, sepse kontrabandistët janë pjesë e oligarkisë financiare dhe politike që ka marrë peng zhvillimin e vendit. Zgjidhja Edi Ramës është mbush gropën e madhe të krimit, doganat dhe tatime, duke goditur biznesin e vogël si për marsit e zakonshëm dhe të ndershëm, që tashmë i ka quar në zgrip të falimentimit me politikat e ti të taksave të larta, kërbaqit dhe korupcionit. Si pas Bashës, një prej arsyeve kryesore të rritjes e evazionit janë taksat e rritura nga qeveria Rama, por kryeministri të vendit i mungon vullneti për të luftuar këtë fenomen.